Mirëmbrëma, miq, jemi në një situatë kur Partia Demokratike, ajo zyrtare, pra fraksioni Ali Beaj Basha, kanë dalë me kandidatët e tyre. Nuk kanë dalë në të gjitha qarqet e vendit, në të gjitha bashkitë e vendit. Gjithsesi, kanë dalë, kanë marrë guximin dhe kanë dalë. Kjo nuk është se ka kaluar pa debate brenda Partisë Demokratike, zyrtare. Ndërkohë, Berisha me njëherë ka filluar sulmin e tij të egër kundër fraksionit tjetër. Kuptohet që Berisha në të tilla raste artilerinë ka më të rënd për armit brenda llojit se sa për vetë Ramën. Për të folur për këtë situatë, unë kam të ftuar në studio zotin Fatbardh Kadilli. Zoti Kadilli, mirëmbrëma, një sardha. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Kënaqësi si gjithmonë nga ana ime. Gjithashtu kam edhe në linjë nga Shtetet e Bashkuara Ilir Demalin. Ilir, mirëmbrëma, mirë sardha. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Atëhere, po e filloj me zotin Kadilli. Juve keni qenë ndër opozitarët e Berishës. Mbetët opozitari Berishës, por nuk bashkuat me fraksionin e Ali Beajt. Mos jeni bërë ca si shumë, sot zotin Gjek Marka i doli tha jepi një vullën Berishës. Flutuara Ashka i tha hapi rrugë Berish, hapi rrugë djemve të shkojnë, lëri djemve të mi të shkojnë, që i tha, se ju ku që u bëmi bojë. E këthe u mbrapshëm, lëri djemve të vinë. Po, po. Edhe është folklori i jugut ky Demalje. Edhe pastaj doli në fakt i vetmi që ka qenë konsistent, keni qenë juve. Nga fillimi deri në fund. Edhe Demaljaj, po Demaljaj është opozitar, nuk e shanë. Edhe Demaljaj nga fillimi deri në fund, vetëm duke sharë Berishën mbeti. Unë jam gjithmonë opozitët. Okej. Po e filloj me ty, Bardh, si situata, shumë e koklavitur. Dikur më keni thënë, nuk kanë ndërgjegje politike. Vazhdoj të jem në të njëjtën bindje, dhe që më vjen mirë që më përmendët, më kujtuat, nuk kanë vetdije politike, nuk kanë ndërgjegje politike, nuk kanë asnjë objektiv politik. Kanë vetëm një agent që lidhet me interesat e tyre personale. Për Berishën është më e dukshme, sepse lidhet me një ngjarje të caktuar që ishte non grata, e cila i vrau historinë Berishës, më shumë se sa i kërcënon atë çështjet që mendohet korrupsion apo të tjera, më shumë i vrau historinë. Berisha nuk do donte ta mbyllte historinë politike me këtë gjë. Prandaj unë e kuptoj që është dhe kupton gjithkusht që është shumë personale gjë. Në rastin e këtyre grupit tjetër, kam një lloj bezdije më të madhe për të thënë vërtetën, për paaftësinë ulëritëse të tyre për të prodhuar argument politik. Sepse për arsyet e veta vazhdon Berisha, për arsyet e veta vazhdon këta. Për arsyet e veta Berisha merr peng opozitarizmin. Ai ka arsye, po ka dhe forcën. Ka shumë instrumenta rrotull vetës, kontrollon një pjesë të mirë të asaj që quhet elitë politike në vertikale strukturore dhe mbledh shumë strukturë, dhe secila strukturë bubron dhe mbledh të tjerë dhe krijon idenë që ka dhe mbështetje të madhe. Natyrisht ka dhe nostalgjik, njerëz që e lidhin përmbysjen e komunizmit në mënyrë naive vetëm me Berishën, qenie në pushtet Partisë Demokratike vetëm me Berishën. Ekziston kjo, është njerëzore, unë kuptoj këtë pjesë. Dhe ky merr peng këtë pjesë të opozitarizmit sotëm. Nga ana tjetër, këta marrin peng një tjetër gjë. Mundsinë për të krijuar një parti demokratike apo një opozit, mos e quajmë parti demokratike, do e mos, një opozit që të jetë një alternativë ndryshe nga modeli i Berishës. Mua me Berishën nuk më ka ndarë non grata, non grata është gjëja e fundit. Më ka ndarë modeli i tij të bërit politik brenda Partisë Demokratike, edhe jashtë Partisë Demokratike. Berishizmi është një kulturë politike që duhet ishte mbyllur kohë përpara, nuk u mbyll në 97-ën, të paktën duhet ishte mbyllur në 2013-ën. Vazhdon akoma. Dhe këta imitojnë me pafuqinë e tyre, me pazotësinë e tyre politike, imitojnë të njëjtën sjellje. Ashtu si kundër Berisha na duke një çik më i mirë se Enveri, këta na duken një çik më të mirë se sa Berisha. Kjo është fatkeqësi e madhe që opozita në vend që të prodhojë diçka, një të mirë publike, dhe opozita ta ka përcej vetveten, se nuk votojnë njerëzit të Partisë Demokratike se kanë qejf shohin Bardhin në pushtet. Bardhi, vetë të them vetëm një fjalë, më falni që ndërprova. Të lutem. Ton nuk janë më të mirë se Enveri, po këto janë një kohë tjetër. Dhe nuk bëjnë si Enveri se nuk e bëjnë dot të shkoa, po të kishe qenë Berisha në 25-ën, o, do t'i thuj që ta putë në balë në me qeunë. Dëgjo, më ka thënë një miku im, ishi persekutuar politik, tha, jam falenderu së Ramiz Alisa që nuk caktoj Berishën në kryet të Partisë Socialistë, tha, sepse për ndryshë, tha, kufomat e
21 janari do ishin akoma në bulevard, nuk do t'i lete për me i prek ata, do t'i lete aty në bulevard, do t'i lete, që t'i ajep të mësim të tjere që nuk protestohet për para meje. Po, nejse. Edhe gjo, vaj vërsa, në qofë se nanë do t'ishte caktu kjo opozita, nga komiteti qëndror, në falë barë që ta prej mendimin, nga opozita, nga komiteti qëndror, dojnëm të, se të ta skegoj më vonë dhe një gjo që ta Besnik Bustafa që e kanë këthy, e shqupin të ashtë si ato vatrat e kushturës në kodë komunizm, vatrat e katuneve, se palatë e pionerve ishte një veri lartë, edhe masturbën njëri tjetërin. Dhe ta skegoj më vonë, dhe më këtër nuk kanë, e kanë umë që gjo, vazhdo bardi se do flasin. Jam plotësisht dakord, thjesht për t'i ardhur nga mbrapa kësaj që thatë, gjithë njerëzit e kujtojnë 8 dhjetorin e 90-s, që ishte një dark e vonë e ftohtë, dhe të nesme në 9 u bëdhe më e famshëm me ngjarjet ke liceu artistik, por një javë përpara, pra jo në 9, po në 2 dhjetor, Gazeta Zëri Popullit, që kishte gjithsej 4 faqe, 2 faqet e brendshme, ja dedikon një bashkëbisedimi me 5 intelektual, ku janë Alfred Uçi i ndjerë, që ishte filozof, estet i kohës atërshme, Luan Omari, konstitucionalist, dhe 3 politikanë të sotëm. Sali Berisha, Fatos Nano dhe Skënder Gjinushi. Pra, projekti ishte i qartë, 3 detyra, 3 sektor, nuk ishte rastësisht Iliri, Bardhi, apo Dritani aty. Për të ardhë prapë ndim, Bardhi, unë ja të regova Zotit Hila herën e fundit, ky drejtë ka qenë për shtypin Komitet Qendror, se në hiku e emre të shi. Kjo të regonë që... Me Metelezi ka qenë atë kohë. Jo, ka qenë ky tjetëri... Si e i denjë për të bo luftën e klasave, se haron emra. Njeri që bën luftë klasave, se haron emra. Dijo, më falë, po, ta shi janë botë 30 vjetë, nëse njëllë, me imagino sa keqë është gjëndja, sa kemi njëllë, a ka e jemi bosi ato veteranët që vishin shkollë dhe të gëshin historit e luftës. Bravo, kur del kjo shoqata e dhjetorit, më kujto, unë në vitin 88 më kishte anë majtë undus nga shoqata e veteranëve që dilin përshdo për të për vjetorët, ta shi më janë bërë këta të lëvizjes dhjetorit, po nese, pak e në cika. Kyri ka qenë për shtypin, që në vëllojtë e zërën e potë gjitha. Spiro dede më. Jo më jo, ka qenë Sofër. Sofër Lazri. Sofër Lazri, ja o të regova herën tjetër. I thot Gavroshe Vonjës në 91-in, i tha Gavroshe kësu, se ne në që ishim tja, ne dishim që pasajot, kemi pas furbesim. Unë bilet në janat, vitit 90, kam shkrujt një shkrim, shpërfaqësën e kam akoma, shpërfaqësën demokratës për Shqipëri, dhe i meshën analit një Berishën, Danon, Pashkon, ky dreqi, që u bo kretari partis, mas i shkoj Berisha president. Tritan Sheu. No. Selami. Selami, me edhe me këto jarron dhe emra, se të kanë pas. Eduard Selami, shtator mbrojti tezën e diplomës me mendimin e thetik shokët e në Veroza. A mund rishoj njëri ju gjithë formimin e ti për 3 mujtë? Dhe shti problemi është kine di. Edhe Sofër Lazri i tha Gavroshit. Gavrosh tha, pse kujtoti me ndonti se dilin ato artikuj të Sali Berishës, Hyllit Popës, edhe kujtim qashkut që e kam pas gjinësu dhe një shumë mirë. Dilnin pa urdrin tim dhe pa i lejuar ne. Pra, kjo ishte ajo, për parë ka ishte fatë, kjo pregatite, nuk gjykoj këtu, se ndroj tema, nuk gjykoj këtu studentët, dëshirën për liri, rebelimi, kjo është vetë mosa. Okej, Demalia, që mos kalojmë në historicizm. Më falë, jo, po kjo, problemi është e pruri kjo më falë, sepse është kjo raport i manipulim, simulimit historisë, që fa kjo dhjetori, që ne jemi këtë gjenje sot, që në banë hero, akoma Azem Hajdarin, një njëri që e dim, një batakqi, një njëri që vratë për trafik. Si dhe Azem Hajdarin. Përme nuk është puni nafi, është puna një gjotë. Ja, kam të një dhe e në tjetër. Këtu gjykojnë presidenta që kanë shpëtu Amerikën, Abraham Lincolnin. Pra, raporti i historisë me të vërtetën, pra, nej vëndet e konsoliduara pendimore, se s'kam i napin me Azem, se s'kam se t'kem. Unë kam i napin me këta që interpretenë, është vetë Berisha, e kej gazetën, ta qojnë për deshët, ashe, me fotografi, gazetën e 95-ës, kun partin gazeta redin dhe demokratike, e sot, sa ke Berisha, Azem Hajdari, spionë i sigurimit qëtetit. E dim, e kej, e mbaj mënd të gjithë, e mbaj mënd të gjithë. O, pra, ka një raport, a kuptojnë, që se nuk do flasim dhe ne brezi që jemi gjallë, pas taj njerëzit do besojnë rrënën që besumë në 50 vjetë me Enverozën për luftën atë në krentare, e për herojt e mdhejt që kishim. Këmë faktikisht kam një gjaj vetë dhe shumë ke vërrejtë për njëshmonë. Okej. Atëhere, këthejmë edhe njëherë të kadili.
ndërkohë javim kohë demalisë që të qetësohet. No, no, jam i qetë as temperamenti, ta kam thënë dhe herë, pare i qetë. Këtë batut. Atëhere, si e të shikoni daljen e fraksionit Alibert? Me qare kandidat doli e po? Shkjo, unë mendoj që ky grupim, si që thash pak më parë, është që po merë peng mundësim për të kryuar një... Edhe kjo tje? Po, po merë peng për mundësim për të kryuar një opozit. Berisha ka pjesë në ti, këta po marin. Kanë një vit e gjysëm që janë darë nga Berisha. Po të bëjësh një pyetje të njërës të jeshtë, mi përkufizo këta njërës, më thuaj qëfar janë, maksimumi janë njërësit që po mundohen të bajnë vullën dhe siglën e partisë. Po kjo nuk është ide politike, të kesh vullën dhe siglën. E shumë të thonë, këta donin të ishin Berishën nga partia. Po dhe kjo nuk është politikë. Kjo është një ngjarje, intrigë politike, është një veprim brenda strukturës. Unë mendova që këta, kur bën kuvëndin e 18 dhjetorit, dhanë disa ide se qëfar donin të ishin vetë. Donin të ishin e opozita pro-perëndimore dhe e opozita që buronte nga një shkuar antikomuniste. D'akord. Qëfar kanë bërë këta nga 18 dhjetorit 2021-it deri sot që të përputhet me këtë përkufizim? Që tentuan të athoshin vetë me një rezolut. Se për çfarë bëjnë këtë rezolutën për kuvende? Në fakt ajo që janë të papërkufizuar politikisht. Dhe në një vit e gjysmë s'kan bërë asgjë. Alibej ka një vit e pak që është kryetar në detyrë. Kësaj partie nuk ka një takim, një mbledhje, një iniciativë politike, një fjalim politik. Dhe e lën ditën e fundit të diskutojnë a do hym, a nuk do hym në zgjedhje. Po si ti je parti politike, ti ke lënë për zgjedhje. Ti nuk hyn në zgjedhje një shoqat që ka ide të forta politike, po themi, përmjet disina, për pronat, ku diun çfarë, po nuk hyn në zgjedhje se nuk garon, nuk është antagoniste me pushtetin. Tani këta çfarë janë? Janë antagoniste me pushtetin? Apo janë thjesht njerëz që kanë ca mendime, të cilat e tham që nuk janë, se sa kemi dëgjuar, pra këta janë pengmarrës të një instrumenti tjetër, të asaj që ka ikur nga Berisha, se Partia Demokratike nuk u krijua nga Berisha. U krijua si produkt i një lëvizje dhe Berisha me të tjerët e morë dhe e kaloroi këtë lëvizje. Partia ka qenë shumë herë më e madhe. Ka qenë shumë herë më e madhe se sa kjo trup që doli. Dhe pastaj u kthyeni gjë berishiste, nga e cila u shkëputin për ditë copza dhe shkëputet gjithmonë moral politik, ide politike, përfaqësime politike, shkëputen dhe ngelet vetëm ajo që është partia private e Berishës. Por në qoftë se këta kanë marrë strukturën, këta kanë mundësinë të krijojnë atë që iku nga Berisha. Atë që ndahet me Berishën. Kjo është vërtetë. Ata se krijojnë këtë gjë. Pra kanë marrë peng instrumentin, vulën, firmën, strukturën dhe janë më pak të vetëdijshëm politikë se sa ata i dorën kandidat. Se disa prej tyre dorën kandidat sekondën e fundit, një 10 kishin dalë përpara. Pra pati nga ata që thanë po do dal kandidat, siç është ai i Dibrës apo ai i Krujës që thanë po do dal, dhe kishin shumë të tjerë që mundin. Edhe Bejkoja. Dhe Bejko që doli minutën e fundit, është më vetëdije politike sjellja e Bejkos se sa sjellja e Alibejit, Gazbardit, Joridës, që janë më të spikaturit atje. Çfarë kanë diskutuar një vit? Bile këta nuk donin që të Jorida ta dua ti për çaj, nuk do. Gazbardi thoshte mos vaje të dalim vetëm me strategji. Të kesh vulën e PD-s dhe të duash të dalësh vetëm me gjithë ato fondet. Argumenti, e di çfarë argumenti kishin? T'ia lëm faturën e humbjes Berishës. Po cilën faturë ka paguar Berisha në këtë tavolinën e politikës? Që do paguaj të përballë Gazbardit dhe Joridës? Po. Tani kjo, mos bëhemi qesharak se kemi përgjegjësi kur dalim drejt që e mori. Kur ju themi demokratëve që unë përfaqësoj ty, çfarë ju them kur i përfaqësoj? Ta shoh hy apo sy në zgjedhje? Dhe unë po të them, kam folur me kryetar Degësh. Një statistikë thjesht, nga 70 kryetar Degësh që kishte Lulzim Basha, vetëm 5 i ikën në fillim dhe një 10 të tjerë ju shmangën më mbrapa. Gati 2/3 e tyre, më shumë se 2/3 janë atje. Janë akoma kryetar të Degëve. I kanë qëndruar besnik. I kanë qëndruar që vendimit të shkëputemi nga Berisha. Ta zemë thjeshtojmë të shkëputemi nga Berisha. Çfarë bën këta? Pse i lan këta njerëz jetim? E vërtetë është. Pse i lan jetim? E vërtetë. Unë di ai Shkodrës donte dilte deri sekondën e fundit. Punë tjetër është i Zotit, as është i Zotit, ai ishte kandidati dur apo i padur. Por është vendim politik, të kesh mbash qendrimet e tua politike. Mos harojmë që Shkodra ka votuar një herë kundra Berishës. Kemi që ishte në kulmin e fortë. Kemi edhe të tjerë kryetar, po e di se janë lutur kryetarët, janë tetor. Të dalim ne përpara foltores, thoshin. Le të bëj foltoria kandidatëve vetë. Ne të dalim sot kandidatë, ju themi atyre, kam dëgjuar nga kryetar që ne jemi kandidat, pse na prishni ju punë? As kaq nuk ishin Alibej, Basha, Gazbardi dhe Jorida. Pse e manë atë? E di çan këta? Që në momentin që i ka mbruar Berisha, këta kanë certifikatën e pavësisë politike.
Unë kam thënë që veprojnë si nën punës së Berishës. E shumë e bukur kja. O, Demalia, u kuptua nga reagimet e tua që je kundra kësaj qëndrimit të Ali Beajt. Mundu ma thuash më shkoqur? Unë mendoj që këj bërë një zbërthim dhe jam plotësisht dakord në ato që shtronë. Ndoshta kam sa pikpyetje ku lidhet puna me 90-ën. Edhe unë mendoj që ta kam thënë zoti Hila që Ali Beja nuk ka parti. Nuk ka parti. Ka një vulë që e përdor atë vulë, si gjithë vulat që përdorin këto partiçkat e vogla, me Nardnoke, me Dulja, me këtoj, që përfitu. Pra, nuk ka program politik, nuk ka platformë politike, nuk ka mbi gjitha elektorat. Me të drejtë, u përmend që... Elektorat nuk e dim, ka marrë 14% në zgjedhjet e marsit. Në qoftë se do kishte luajtur ndryshe, në qoftë se do ishte përplasur, edhe mund të merrte edhe më tepër. Po kjo gjendje, kjo sjellje gjë për skufit. 14%, ja, shumë me të drejtë e thotë. 14% sepse ishte momenti që bëhej ajo luftë, ajo atërlo në Shqup, dhe ishte akoma e nxehtë, puna nuk dihej nga po anonte pesha. Tashti, ato për një viti, me të drejtë ka dili thot, nuk kanë takime, nuk kanë bisedime elektorat, nuk kanë program politik, nuk kanë program ekonomik, nuk kanë atë gjë. Janë 5 vetë që më lidhen kafe, tashti morën dhe se li, dhe ku? Unë që jam votus, që dutë, jam kundër Berishës, jam kundër Ramës. Tashi për çfarë do të vike ty zotri? Çfarë më afron ti? Me të drejtë Ali Beja sa që fakti që njerëzit që janë certifikuar nga Berisha tregojnë pafsinë e tyre. Pra, këta njerëz duke filluar qytet me Lulbakin kanë hyrë politik me emrin politik dhe ky është defekti i rënd i politikës shqiptare, që politika nuk shqiptare nuk ka gardë dhe nuk ka raport vlerash. Është emrin kryetarokraci, vetëm se kemi shumë kryetar, nuk kemi një enver, kemi shumë enver vegjës. Dhe kjo ka sjell gjendje politike që ka denigru këtë pikë, plus korrupsioni, lidhja me krimin, edhe media, se kemi dhe mbrëm atë përfshim automatikë, që ta që duhet në ashesin si fjallë lirë këtë top channel, nuk është fjallë lirë, është e sape, është e sape gjobash, është e sape pronash, është e sape korupcioni, është e sape pastrim paraje. Pra, si shëqëri, ne kemi të duan në pikë sa që nuk di nga t'ja fillosh më. Dhe kjo është arsyeja që zoti Hila unë e përmënda ka ju dhe përmënd të gjithë televizionet. Duhet filloj një mënyrë e re, tit pakën që ke një informim, që ke një ndërgjegje, zoti Kadili, që të përkrajë njërës i Kadili, unë nuk jam 100% me Kadili, po të pakëtën ka një mendim politik dhe një mendim filozofik. Dhe ka një mendoj një pasortisë sa që mund të besoj. A ka përkrajë? Jo. Se shëqëria jonë është reflektim i kësaj klase politike ose që dhe elitet të degeneruar. Okay. Ki ka degeneru gjithë shëqërinë. Prandaj, duhet të fut një frymë e re që do të jetë. Jo e shpejt, jo e lehtë, jo e vështirë. Po në qofë se ne do të sillemi, do t'i kushtojmë orë të tëra në për televizionet dhe në për banaqe televizive, Berishës Ramës Metës, Berishës Ramës Metës, ne nuk do të dalim kërkon, vetëm do të zhytemi më sëllën kënet, dhe do të provojmë atë që thotë ti që duke o dash që nxjerrim njërë këmb, do të zhytemi me të dy këmbët brënda. Okay. Ky është mendim. Dakord. Dhe më fal, dhe një gjë, tash më fal se harrova ta shtoj, fakti që ju përmendet a 14%, shikoje tash. Gjok Markaj, që ka ardhur emru, një njerëz pas, një lloj kontributi pas. Okay, një intelektual edhe le të themi, edhe katapultohet në krye të partisë. Aman. Gjok Markaj ka një problem bashkë me Açkën, nuk kanë mbajtur një qendrim politik linear brenda një viti, ë? Kjo fjala intelektual mua në veri. E më mirë thashë se në rrapa këtu në Amerikë, edhe në Perëndim nuk përdoret fjala intelektual, përdoret shekata. Mirë, është reminiscence lindore kjo, ruse, po. Është reminiscence lindore ruse, intelektual. Por çfarë intelektual? Gjithë kemi intelekt, gjithë na funksionon truni,
fakti që po bisedoj. Tashi, problemi është që, pse të them gjekmarka? Se gjekmarka, hashkaj, nuk kanë konsistent. Tashi, e shofin që anija e Taliberit po boshatiset dita ditës, dhe tashi bëjnë lojën që të pak të ndalin këne, me ndënë për mandatin tjetër politik. Unë nuk kam gjatë me hashkaj, nëjtë me gjekmarkan. Po në qëfar mënyrë erdhën tonë parlamentet? Në çfarë kontributesh, në çfarë lufte politike, në çfarë përkafesh politike? Në një farë mënyrë këta janë investimi i Bashës, po. Po i Bashës se i Berisha, se ishte Berisha. Fakti që gjithë kjo luftë bëhet sot me të drejtë, ka vjedhë tha, është çështja e nonkratës Berishës. Dhe po ju them, edhe Perëndimi, edhe njerëzit e Shqipërisë. Edi Rama do fitoj për sa kohë do të ketë murin Berisha me ta përballë. Perëndimorët nuk mund të riprovojnë, të riprovojnë dhe njëherë Berishën dhe Metën, të cilët i kanë në rreth kuq. Jo se të kanë Ramën, po përderisa nuk kanë alternativë, do të vazhdojnë kështu. Okay. Dhe prandaj thashë që do të kryu fryma një alternative të re të paktën tipe. Nuk kam, nuk ka sot. Unë që duhet vit votoj, duhet vit për kraj njëri atje, nuk di ku. Po e përkra Bardhin, po Kadillin. Po si pafuqishëm, jo për fajti, po për faj një elektorati që kemi ne, që tashi ne kërkojmë demokraci në betim. Dakor, dakor, do të ashtjellojmë më vonë, do të ashtjellojmë më vonë, mos mi di jetabat. Me gjitha të, 25%, 1/4 në bashkive, pati njerës kurajos që donin të kandidonin. Ju përmendët është një Mallëkastër, s'u di çudi emra se nuk ka. Po, Agron Kaplani, ka qenë kryetar i bashkisë në Mallëkastër. Unë i njoh të gjithë sepse jam pjesë e asaj partie. Beko, të gjithë janë njerëz. Sot filloi sulmi i Berishës këtyre, nuk kishte filluar më përpara, po. Berisha direkt e djetha i lidhur me krimin të Alibej, jo më pak i lidhur me krimin. Tani më fal, kur u lidh me krimin Alibej? Në 10 shtator të 21-shit apo ishte i lidhur përpara? Po ka qenë përpara dhe e ke ditur. Je kriminal sepse s'e ka treguar, e fajtor para ligjit. Mbas datës 10, ku e mora vesh që u lidh? Pse u prish me ty, u lidh me krimin? Ti e ndeshmëria ti përballesh vetëm krimi, po bre kundërtej lidhesh do e mos me krimin? Don, këto absurditete që një herë Meta është mafioz, pastaj zënë kryeministri im, pastaj mafioz prap, pastaj aleati im dhe në fund jam ai ku futem në strehen politike ti për sigil politike, nuk mund të kesh të drejtë dy herë, edhe kur i thua mafioz, edhe kur i thua bushteti. Okej, një herë tjetër. Nuk mundet që ta ndryshosh narrativën. Sali Berisha ndryshon narrativën sa herë ti ndryshoj llogaria. Kadilli, juve jeni pjesë domon keni informacion nga ignorancë elektorale që e beson. Nuk është faj Berishën, është faj njerëzve, se këtu mund të rrinin. Po i vë, po vë këtu një herë, po tre, dy herë. Është faj njerëzve që e pranojnë, po këta jemi neve Demalia. Kemi çik bin, këta jemi. Mbyllin një shkollë. Na tha rusët janë tradhtarë, besuam, pastaj kinezët janë miku më i madh, hyrra, pastaj jo, po janë armiq, hyrra. Pastaj Ila do të thënë këtë, do të thënë këtë, më fal Bardhi. Do të thoj tash ti isha grupi Berishës thotë që të kërkoj në parlament tim për këtë, jo tim për raportin e Dashit. Tash ti këtu është absurditeti më i madh. Do ta pranojmë Dashin si dash në të gjitha rastet, apo do të apranojnë kur sulmon qeverit dhe kur bënë nën grata Berishën jo. Okej, aja djetë që... Ka një gjithë që... Jo, janë qesharak, edhe në demagogjinë e tyre, sa që vetëm mund të qeshësh me to, se atë nuk mund nevrikosësh më. Unë duat të shtoj vetëm diçka që ne shpeshe ka përdzejmë, dhe thënë, jo e neglizhojmë, po mjaftojmë duke thënë Berisha, Basha, apo Rama, apo Meta, dhe elektorati. Që janë të vërtet absolutë, për ka një pjesë tjetër që mua më shqetson më shumë se sa ky leadershipi. Ata që i rinë rotull, dhe më e keqja që janë, e din shumë mirë të vërtetën. I rinë rotull me shpresën se do marrin atë, do marrin biletën për një karike në parlament. Si në kinema që merë një bilet dhe shkon shë filmin, edhe ta marrin biletën për që në karike në parlamentit, dhe nga ky moment thaj që e në politikan. Dhe pasaj me drejtë në themi po këpëse s'flet. Mua i s'ka vajtu për të parë, nuk ka vajtu për të folur mu. A i spektatori politikës. Atëhere... Dhe këta e në më të këqim për mua, dhe më fajtor, se sa Berisha, Meta, Rama e Basha. Bardhi, me gjithatë, duhet qmuar kuraja atyre që përkandidojnë, për balë kandidatët Berishës dhe të Ramës. Por e diska tjetër. Ndoshta nuk është vetëm faji Alibeas, mos ajo parti është rritur me dashurim për liderin dhe
e kanë kaq të vështirë. Unë nuk arrita kuptoj. Një vit e gjysmë mbasi Berisha i ka shardhë dhe i ka kërdisur, ka njerëz që thonë që do shkojmë të bashkohemi me atë parti, të bashkohemi mos përçajmë votat. Edhe dihet që përballë Ramës nuk fitojnë dot. Nuk fitojnë dot sepse s'kan më besimin e publikut. Edhe po të ishte bashkuar nuk fitojnë dot. Po pra po. Edhe po të ishte bashkuar nuk fitojnë dot. Ne mos kishte ndonjë fare në Grada Berishës, fal, nuk fitojnë dot. Ne nuk fitojnë se është tërprovu. Ne nuk kuptuam si opozit, në këtë rast Partia Demokratike, që kriza nuk filloi me 9 shtator, me largimin e Berishës nga grupi. Kriza filloi në 2013 kur Partia Demokratike nuk e kuptoi pse ra nga pushteti. Nuk e kuptoi fare. Madje duke një gabim që kishte bërë populli, dhe fjalimi i dorëheqjes i famshëm Berishës është që unë nuk mund premtoja ato gënjeshtrat që premtoja ai tjetri. Pra, ky gënjeu popullin, apo se dhën zorën dhe bejtë të tipit ktheu se bëm shaka nga kur populli nuk zën malli. Po, ktheu se bëm shaka. Se populli u kputë, kishte marr malli ta kthente edhe një herë. 1 milion vota kundra dhe nuk reflektoi askush në PD. Dhe ne vazhdojmë me të njëjtën polifoto të 2013-s, vazhdojmë në 2023-in. Vazhdojmë të njëjtët njerëz mendojnë që zullumet e tyre janë haruar. Nuk harohen gjërat, nuk i haron elektorati. Sado që elektorati nuk është ai elektorati që do donim. Ne nuk është ai Izraeli që ka 12 javë që rin popullin në rrugë për të kompetencat e gjykatës. Ndërsa këtu kanë mjafton deklarata e sotme e Zotit Basha. Kur u pyet burimi atyre parave, tha Berisha le të pyesi ata të ftuarit e familje e darkës vetë personale familjare të tillë. Pra i bie që ti Basha e di. Dhe Berisha e di nga vin parat, dhe Basha e di nga vin parat, po ne shqiptarët nuk kemi drejtë ta dim. Këta dy mund ta përdorin si presion ndaj njëri tjetrit. Më lësho pe se, do them një gjë, nuk lëshoj pe do se më prishe punë. Ky është shantazh. Shantazh. Po përsëri si metaforë. Politika shantazh ka qenë, politik, media, media, politik. Dhe e keqja. Shantazh ka qenë ka 30 vjet. E keqja është se kjo ka ngelur dhe më thonë jo se dua të bëj politikanin që them jo populli është i mirë, populli ka fajet e veta, shoqëria ka fajet e veta, por ne duke ardhur edhe një herë kjo që nisëm, që në kohën e Remizelis, ne ishim shoqëri e mbyllur. Dhe njifet, do të thënë filozofi, që quhen sisteme me qasje të kufizuar, të mbyllur. Limited access systems. Dhe ne jemi e tillë. Kështu kemi qenë në komunizëm, ai që ishte në blok dinte më shumë se sa ai që ishte ke komiteti qendror. Ai që ishte sekretari degës dinte çik më shumë se sa ai që ishte drejtori ndërmarrje. Do të thonë, kishte një hierarki të informacionit dhe të aksesit në pushtet. Dhe prandaj kur u bë tranzicioni nga demokracia drejt sa hibrid demokraci, u bën nga ata ishin akses në pushtet. Prandaj dhe Berisha kur ikën Lulin, që kishte më të afërtin, maksimumi thoshin do lër Josefinën apo do lër dikë tjetër. Pra janë ata që kanë akses ke Berisha. Kur tiki Rama vrasin mendjen kë do lër Rama. Nuk mendon njëri ore kush do vit drejtoj një forcë politike, po kuj do t'ja lër ky? Pse? Se sistemi nuk është mbyllur. Duke qenë mbyllur. Edhe mediat janë të kontrolluara në mënyrë piramidale, edhe bizneset janë gjithë në raport, të gjithë janë klientë të këtij pushteti të mbyllur. Pra është një media që ka akses ke pushteti dhe nxjerr informacione për hetimet më shpejt se sa media juaj për shembull, se ai e ka atje, ti se ke atje. Merr informacion për lojrat politike më shpejt se sa ti, madje bëhet edhe pjesë e thashë themi të lojës politike, sepse është ky është akses më i madh. Pra shoqëria jonë ose në fakt është një instrument i pushtetit për të se sistemet, ose sistemi ynë është i mbyllur. Prandaj nuk ecën dot një iniciativë re. Ta do ta mbajnë dhe një kombase të gjatë, uroj jo, por do vi një moment të do përbalen me rënimin e këti modeli. Ky model do bjerë, dhe do bjerë mbase edhe nga vetë shoqëria shqiptare. Urojt bjerë nga shoqëria shqiptare, jo thjesht nga jo që ne presim si një ndëryrje e ua, jo spaku, jo në ngrata të tjera, tjera, tjera. Ky dëshpërim që kanë shqiptare, që ikin, vërtet janë të dëshpëruar se i ka lodhja, u kanë zjetën e dirama. Edhe kur janë socialistët mërzit du në tikin, jo më demokrate e opozitarë. Po ja u ka fikur shpresën fare opozita. Se njëri që mendon që në datën 14 fiton opozita, nuk ikën më. Pse t'ikën nga familje? E do 14 fiton opozita, do vinë qeverisje mirë, do ketë më shumë vende pune, nuk do ketë korrupsion e tjerë. A i e di që dhe po ndryshoj, legjisë ndryshon, po dhe po ndryshoj, është një ta gjë. Dhe merë aratin e ikën. Po marrë mënyrë hipotetike, jam dhe akord me që mungesa opozitës bën këtë gjendje dëshpëruese dhe të pashpresë. Po problemi është, po e marrë mënyrë hipotetike, edhe të fitoj opozita. Me 14 maj. Mendon ti se qytetari thjesht ka shpresë? Jo. Unë për vete nuk shoh shpresë. Ja ka hequr kuptimin e rotacionit. Pra, bravo. Pra, tash ti, prandaj unë ngul këmbë që
duhet fillu një mendim i ri dhe duhet kultivu një mendim i ri me njerësi, me njerësi pakën ore mund zgënjen dhe me kabili mesë. Kur pakën Demalia, ta protoj. Demalia, sot... Të këto unë kam si mund stile në një rrëz vision me njerës që janë diskreditu, vetëm perceptimi për korrupsion, për ato që ta kabili, dhe akuzat i kam për njerës tjetën. Dhe mund, a kam u si qytetani respekt më të matë ke vetja? Dhe qa do të bëjmë që se të ndrysoj dhe të bëjmë lirë metën me Berishën dhe do të ekramët? Qa do të ndrysoj? Do të jenë prapë në atë lojë politike që këto mbajnë për 30 vjetës. Pra do nuk kryohet hapësirë politike. Më bukur... Bardhë përmëndi një gjë që Berisha për gjithmonë e mërojë ato që tishtë e pranë ti për të vazhduhe lojën e ti politike. Një edhe gjë, bërri dhe Ramizi që diskutu më lartë, e mërojë këto në pshuralizmin politik për të pasë këtë gjendje që kemi sot. Ka që këto janë të qarda, pra ndaj nuk duhet të partën njërës si ka dili, njërës që ka një loj integriteti, një loj besushmërie, një loj morali me vetën, që nuk i kanë dëdyrim kujtë, duhet të thonë gjërat edhe për 90-ën, se unë pash një... Demalia, unë e kuptoj, por puna është që politika do para dhe që ka dili të bëjë një parti politike, duhet që një biznesmen, një bank, një ti thot, të kemi dhe, se ne s'kemi dhe biznesin e ndryquar. Ti thot, Bardh, ja këto 500.000 euro, fillon një fushate, se shpresoj që duke punuar ti, do bësh një shoqëri më të mirë, një shtet më të mirë, ku taksat jenë barabarta, jo. Këtu i dashur, është problemi që do me thënë, të gjithë duan të vjellin. Sot mua më thosh një biznesmen, një miku im. Kjo opozit nuk është se po thot që të ikin këta se unë kam një program tjetër. Këta bërtasin se po ju vjen një natë që këta vjellin dhe këta nuk vjellin. Këta kanë një natë, po pra këta kanë një natë që pse nuk janë edhe këta, madje, madje, më thoshte. Nuk është një natë se janë krejt pa gjë. Po problemi është që pushteti vjedh 70%, këta vjedhin 30%. Lufta bëhet për 20%, që në kush do marrë 20%, që nuk bëhet... Dëmëdhën është gaj hajdutës, nuk është gaj elektorale për të kryu... Dhe prandaj nuk në gjithë kur Berisha thot hajduti, ose kur Meta thot hajduti, se nuk... Për qa për kontë dhe tje i provuar dy herë, nësët... Ne kemi vrarë moralin e shëgjërisë. Zoti Hila, më ka mundësit një gjë. Këtu unë fajsoj median. Këtu unë fajsoj median, dhe mos në raportet me Berishën dhe me Metën, po di shofë, se po flitet, unë nuk bje dakord me te. Që Rama kontrolon median, meni kohën televizive të gjitha televizionene, kush janë më shumë. Dhe kush po flitë më shumë, dhe kush silen. Kur është Rama me Metën, i silen me një lojtë buti, binë anasht, nuk i binë stullë kjo që se di Berisha, ti ke përgjithi për këte, 1, 2, 3, 4, 5, mu spjego, Berisha fillon, jo, për, në, stop. Pra, po të shofë është kohën televizive, që i lejnë gazetarë dhe nuk përplasën me Berishën, Berisha me 3-4 atë e program. Një minutë, mduket ju tropojanët e keni vestë, se edhe ti po mërë më tepër se sa gjusën e kohës. E para, un jam tropojan, por kam etikën e qytetarëve Tiranës. Okej, Demalia, shiko, përsa i përket kësaj punës e kohës, ti ke shumë të drejtë, nga ana, do me thënë, nga si strategji televizive, po do duash që ta nxjerrësh jashtë Berishën, mbylli mediat dhe e tërbove. Mirë, po këtu është problemi, dashur, që e pare punës, po e heqim atë që Berisha bën lajmë, sepse po ta shikosh, edhe në klikimet që ka në YouTube, të medjave, të syri, kur del Berisha ka më pak se të tjerët. Pra, nuk ka më interes publik. Kush e ka interesin? Interesin këtu e ka Rama i dashur. Që të lej Berishën në media, ta lej 7 ditë javës në media, dhe gjdo shqiptar thot, unë votën e djek, dhe aty se qoj. Ose shumë i të shqiptar. Rama e mytë me hapsirën që i desë, dhe të e diskretit do. Pa pra. Kjo është. Është një strategji e mirë kalkuluar e Ramës kjo, nuk është se Berishës i lijet rastësisht. Me që Demaleti pëlqen krasimet me 90-ën ose rikoll rrethirja e 90-ës, në vitet në fund të 90-ës, fillim 90-ës, Ramiz Alia për tu evidentuar si reformatori, filloi të nxirrte në për televizion e këta antarë të byros, pa ata më të lodhurit, që populli të mendonte gjynaf ky Ramizi,
që vuan se shi çaj janë caktuar konservatorët që mbajnë. Ata nuk vini të flisni fare. Dhe të njëjta gjë është edhe kjo, një njëti sistem, teknologjia funksionon një lloj. Po, teknologjia është. Rama ishte rritur në mënyrë absurde Ramës, mbështetja, pash në sondazh të fundit shumë serioz, që u publikua, nga 49% mbështetja në shkurt, 59%. Dhe kuptohej që nuk që reale, që emocionale, nga një pyetje, se unë jam marrë vetë me sondazhe, kam bërë vetë sondazhe, dhe një pyetje thoshte... Jam pyetje mendim... sugestionuse, në fakt. Jo, ishte një... Ka gjithmonë pyetje sugestionuse, por pyetja ishte serioze. Dhe të gjithë shka ty mund të gënjesh, e thoshte, i ka ndryshuar, po e çuditshme si mund të ndryshoj për një muaj, me 10% pëlqimi për kryeministrin, kur nuk ka ndodhë në i riti rogash, apo dhe unë karë në i gjelivi të ringa sibër. Qëfar ishte një pyetje që tregonte që ishte emocionale përgjigje? Pra që lidhet me presionin mediatik dhe me sjelljen e dy palëve politike dhe me këtë që tha Demaljej, shi sa keq janë këta, unë jam buri mirë, Rama nga krau tjetër. Pyetja ishte, që mendim keni për sjelljen e qeverisë në vitin 2022? Në shkurt, ishte 20%. Shkon të 59% dhe këtu. Pra, nuk mund të ndryshoj mendimin im për 2022-shin në dhjetor të 23-shit. Atë mendim që kam pas një janar të 23-shit, në shkurt të 23-shit, duhet të kem dhe në korrik të 23-shit, se vitit 2022 kam mbaruar, dhe unë kam opinionin. Pse ndryshoj kjo? Ndryshoj vetëm nga optika. Ata nuk mendojnë më 22-shin, mendojnë gjithmonë të tanishmen, dhe në të tanishmen, sjellja e njërës palë për balë palës tjetër, agresiviteti, akuzat në ajër, lësho vetëm kështu shkreptima, rufe e lartë e poshtë. Edhe tensionojnë situatën dhe pala tjetër thotë, këtë tjetër im duket se ka punën në rregull, se është më i qetë. Vetëm për kaq. Dhe i shërben për të ndërtuar këtë drama. Kjo është situata politike. Kjo është teknologjia që po përdoret për të mbajtur një mungesë opozite. Pra dëmin më të madh Shqipërisë ja bën mungesa opozitës. Se pushteti nuk ndryshon, nuk do të ndonte ndryshonte me Ramizalia. As Edi nuk do të ndryshoj. As tu nuk do të ndryshoj pushtetin. Nuk do të ndryshoj pushtetin, është në rregull. Jo, Rama është kaq rehat sa nuk ndryshon as ndonjë ministër sa për makiazh, ëh. Kur po edhe ato i ndryshon se lodhen populli. Vjen populli thotë u mërzita me fytyrën e Bardhit, më sjellim tjetër. Jo, po tash ti Rama është në gjendje që as kjo si bën më përshtypje. Problemi është opozita, sepse opozita ndryshon shoqërinë. Ata që dolën në 90-tën protestonin ndryshon shoqërinë. Ramizi bënte nga halli. Çdo tolerim, çdo lëshim pe u balon. 90-a ishte rrethant tjetër, nuk mund të krahasoj. Po, në çdo lloj situate, qeveria nuk do të ndryshoj. Ishte, dëgjoj. Bardhe, un kam qenë se ti kam qenë vetë në 89-90, mi di gjarjet e dikush është ngrejt, nuk e dikush e thaj ditë një në televizionin e Hides ishin, a që me dishim e kishtat e dorës, kush forte, kush ishte kundër regjimit, duket shpreha. Pra, 90-a ra si shkak i gjithë ramës kampit socialist, ku që dhe programi i Kennedy, i Reaganit, Shqipëria dhe të mbetet guri fundit i dominos, dhe ashtu në gjeli, rgjendja ekonomika arritin katastrofë, që mos i rrim 90-a, sepse edhe me kleringu blokove me Europën lindore, pra janë rrethana totalisht tjera, ku se sot dhe nuk kishte valvul shkarkimi, pra da i ndodhën ato shpërkime, se tashi në mëshesim me mpat, nuk kishim ide politike, asë ide për ekonomi të regua zjo, që dishim në aqë ishte kufizimi jonë. Jo, shiko, sot ke, më falë, Ilir, sot ke edhe një strategji tjetër. Del një zë opozitar i artikuluar si ka dili, nëzirë 5 të tjerë Rama në krat tjetër, që flasin broçkulla. Nuk kanë drejtuar një kafenes, kanë pasur një jetë të tyre politike, dhe këta, po ta shikosh, në zgjedhjet e fundit do kesh gjithmonë 2, 3, edhe 5 nga këta false flag që i quajnë amerikanët, flamur false, për të krijuar një opozitë e re dhe sfumohet një alternativë serioze. Jam plotësisht dakord, jam plotësisht dakord, jo vetëm kjo. Dhe këto i kryon edhe Berisha me Metën se kanë hallë që mos heqin votat e Ramës ose mos ju ikin votat e tyre. Kjo si shë dakord, dhe nuk kanë, pra ndë edhe njerëzit janë tom dhe janë në Berit. Dhe të shë atështoj dhe këtë që në këtë situat, nuk ka rrug dalje. Unë të shofi nuk ka rrug dalje, se më hundi me ndimit të si. Po ka një, shiko, që ta vazhdojmë base atë që ju provokuat me nuk ka rrug dalje. Unë mendoj që dhe kjo që po bëjmë në këtu, dhe kjo që bëjmë shumë njërës që kanë vedije politike, i shërben... Më falë, Bardhi, vetëm një sekundë, më kujtu. Zoti Hila, ti ke
pjesë dërmuese të politikanëve sot, deputet, dhe i kryeministra Meta me këtë tjetën që ka qenë, që nuk kanë bërë një punë në jetën e vet, por kanë ardhur direkt dhe janë bërë deputet, ministra. E pra ky është shembull i keq, pra. Ky është shembull i keq. Ky është. Dhe unë po t'ju ka dhënë një gjë. Edhe mbyll, aq mos marr kohën ti m'akuzosh prapë ti e keni jo tropoja. E më mbim mosu. Jo mos ka të akuzosh, është origjina ime. Unë jam krenar për ishte batuta, ishte batuta bur, mos e merr seriozisht. Unë jam tiranës i veshën me kostum tironë, edhe Trovojan i veshën me kostum tironë. Edhe problemi është që të gjithë ta njërët, kur kanë qenë me një takim Clintoni, ka qenë një takim me kryeministrat e Europës, dhe ka thirë kryeministrin e Greqisë, Papandreou duke ka qenë, nuk e di kush ka qenë atë kohë, nuk kujtohet, dhe kur ka shku i Ilir Meta, ka thonë, ajde, shpit, qaka, qife kjo, tha, kjo është kryeministri i ri i Shqipërisë, është më i ri se ai tjetri. 27 vjeç kryeministë. Po. Sa Qesharaki. Thonë që edhe Bushi tha, unë në kohën tonë e kisha moshën mendjen për dashnorë, tha, nuk e kisha mendjen bija politike. Nëse këto janë. Ti e ke tjetër do ta shtoj. Kur e kanë vu kjo është e njëjtë tan, që mund ta gjej. Kur e kanë vu Kreshnik Spahiun, Sali Berisha, 25 vjeç kryetar gjykatës Tiranës. Gjykati duhet të jetë njëri me mendim. Tamam. Edhe New York Times i shkruajti 25 vjeç kryetari i kryeqytetit Shqipërisë, njëri që nuk është liruar akoma nga emocionet seksuale. Okej. Atëherë, Bardhi, jemi në një situatë, do më thënë, ku ka një lloj kolapsi, unë përmenda arsyet, është përçarja e Partisë Demokratike, është dalja e këtyre filizave që thonë, që neve do se kujtojnë se politika është Facebook, merë like në Facebook. Po, si e shikon, e shikon të pa shpresë, si që shikon të avalia situatën politike? Jo, unë mundova të ndryshoj dhe pak më parë, unë besoj që do jetë jo e largë dita që do shëmbet ky sistem, se ne ka rënë sistemi politik. Sistemi politik, pluralizm dhe sistem partijak. Ne nuk kemi parti, ne kemi vetëm kryetarë. Mjafton të hedhësh një sy sondazheve. Mund të thuash se banda përputhet, po bandat brenda partive shpërndahen, përputhet përqindja e pëlqyeshmërisë apo e refuzimit për një parti me pëlqimin dhe refuzimin për kryetarin e partisë. Pra ne themi partia Metës, e erojmë dhe emrin, Ramës, Berishës, Bashës. Ne nuk themi partia Lirisë, si quhet ajo, dhe ajo parti ka edhe diçka tjetër për te Metës. Apo Foltoria ka ndonjë gjë për te Berishës. Ata kur dalin, ata të Foltorës, kolegët e mi, kemi qenë antar kryesie bashkë, disa kanë qenë dhe ministra, thonë Lul Brava, Ali Basha, bile mundohen të imitojnë sa më shumë Berishën, që të hynë në zemër Berishës, se për këtë qëllim janë atje, për të qenë Berishis. Këtë dhe në gestikulacione, dhe në gestikulacione. Dhe intonimi. Të gjithë bëjnë këtë. Pra, unifikohen me modelin. Pra, ka vdekur sistemi i partive. Sistemi politik nuk është sistem partish, është sistem kryetarësh. Dhe kjo shoqëri nuk është se ka një traditë të madhe, por është shumë e ekspozuar sot ndaj zhvillimeve. Vetvetiu unë besoj që po të ketë njerëz që të qëndrojmë të gjithë, pavarësisht ideve politike dhe origjinave politike, po të qëndrojmë sistemit që po shëmbet. Të bëjmë një sistem të ri, sistem të partive, ku një parti, unë në manifestin tim politik kam qenë shumë i qartë me dy moto. Moto e parë ishte parti më e madhe se kryetari. Që kryetari të jetë një gjë kalimtare, që merr një projekt politik, provon, fiton, kryeministër, humbet, ikën në shtëpi. E dyta, parti më e madhe se vetvetja. Se një parti nuk mund të fitojë për votat e veta dhe mbështetësit e vet. Do fitojë edhe për ata njerëz që janë të pasistemuar politikisht, pa kauz politike, po me kauz interesash. Duhet i përfaqësosh ata njerëz. Dhe një parti që e redukton retorikën e vet politike vetëm ke fjalimin që i intereson kryetarit ditës, kjo parti bëhet më e vogël se shoqëria, po bëhet dhe më e vogël se vet kryetari. Këto dyra do të ishin ndryshimet. Unë jam i vendosur ta vazhdoj betejën time. Po nuk është thjesht beteja e Kadillit, apo e Ilës, apo e Demalis. Është beteja çdo qytetari që ka akoma vedije politike. Sidomos Brezyn ka i përgjegjësi të madhe. Ne besuam që ndodhi ndryshimi. Dhe e morëm një çik lehtë shumë në fillim. E flas për veten time. Nuk po e kuptonim që ajo që po ndodhte nuk po shkonte në drejtim pozitiv. Po shkonte në drejtim të imitimit të veseve më të këqija të sistemeve të mbyllura. Mos e qym thjesht diktaturë, janë sisteme të mbyllura ku ti si individ nuk ke asnjë akses, as në përfaqësimin që të takon, as në interesat që duhen të mbrohen, as në të drejtat që duhen të garantohen.
Pra as garantohesh në të drejta dhe liri, as të mbrojnë interesat, as nuk përfaqësohesh në vendimarrje. Ky është sistemi mbyllur që ne duhet ta shërbim dhe të krijojmë një projekt të ri politik. Si do ta shërbësh më? Atëherë, Demalia është hera 3. Jo, mund të çambet, po ti vetë ta ngresh sistemin e ri. Një minutë. Demalia ka qenë një kritik i Ramës nga fillimi deri në fund. Tre herë ka dalë këtu, i thonë të bleu Rama. Në momentin që fillon e kritikon edhe Berishën, thonë, ti nuk do jetë e largët dita kur do thonë që të ka ble Rama. Po, problemi është që nuk po e rezikon aty të vota, do më thonë, dhe mua më ka bler me kohë me vakë, dijetë e punë. Pra, që ati thua shështi? Këtu, kjo shoqëri është. Unë besoj ke një gjë, unë besoj ke vetja ime. Po të marrë një minutë kohë, besoj ke vetja ime dhe mua nuk më komplekson dot, jo Berisha. Ore, nuk më kompleson mua, po është problemi si do marrë votën e këtyre njerëzve. Ata politikanët që përmendëm që parë janë gjithë kompleksuar, që mendojnë t'i lënë faturën Berishës, që duan të sillen mirë se mbasaj vetë prapë. Unë, mua nuk më impresionon kariera politike. Unë, shumë njerëz sa dinë që jam akoma deputet. Unë kam bërë vetëm një mandat deputet. Kam 10 vjet që jam në atë sallë parlamenti. Po prodhoj politikë më shumë se sa gjithë grupi parlamentar sot. Pse? Sepse dua politikë. Dhe dua, po kaj, aq, me ide, me argument. Njerëzit reflektojnë, njerëzit dëgjojnë. Unë jam në kontakt me njerëz. Unë nuk kam instrumentin sot. Mund mos e kem asnjëherë unë, po do ta ket, ai do të çaj vetëm për këtë rrugë, në rrugën e të vërtetës politike. Ai që nuk thot vërtetën politike, ai që kur kthen kokën, turprohet me intervistën që ka dhënë para 2 vjetësh, edhe para 20 vjetësh të shofësh intervistën time ka po këto mendime, po këto ide. Mund mos kem thënë vërtetën deri në fund, po nuk kam thënë kur një gjë që kam besuar, nuk kam thënë kur një gënjeshtër. Kjo është ajo që mua nuk më impresionon dot dhe nuk më preson dot askush, sepse jam i vendosur të shkoj deri në fund. Nga 90 apo them deri sot që ka filluar jeta publike në Shqipëri, një herë në jetën time nuk kam thënë një gjë që kam besuar. Dhe një gjë që kam besuar nuk impresionon, sepse është e imja. Mund ta kem gabim për ty apo për Demalien, po është mendimi im dhe kam krenar për mendimin tim. Sepse është mendimi dhe jam rehat me të, jam komod me të. Ata që nuk janë rehat me mendimin e tyre janë ata që kanë thënë gjëra që si besojnë, po i kanë thënë për të marrë karrierën. Dhe pastaj nesër ose për të marrë një përfitim tjetër. S'më ka impresionuar as paraja, as kariera dhe as njëherë pushteti. Madje, Brezion ka lindur në vedije publike, politike, në atë që është e polisit, si antisistem, se ne na preson të sistemi. Mos i qetë flokët, kaq apo aq, ke kocka partis, mos i mbaj pantallonat të ngushta të gjëra apo me penca, ne këtë kishim presionin e parë. Ne refuzimin e parë kishim me pushtetin në familje dhe pasaj me pushtetin publik. Po kjo edukim mua nuk më shkullet. Prandaj nuk më impresionon as pushteti i Berishës, as presionet e ndonjë kujt, as parat e ndonjë kujt. Jam dakord me ty, të gjithë kemi qenë në një farë mënyrë rebel. Po prandaj ky brez e ka borxh ta çojë deri në fund punën. Okej, jemi pak a shumë të gjithë një brez. Mund të lëvizim me një ose dy. Ky brez e kompromentu, se ky brez që doli në 90-të, është atë politik dhe është kompromentu pjesa më e madhe e tij, zotë ka ditur. Ne që sim, ne ata janë pak. Përmendim. Demalia, të lutem, janë pak, janë shumë në publike, po janë pak. Falenderoj. Dhe jo, për atë që se jam plotësisht 100% dakord me ty. Njeriu mund të jetë dhe gabim se e kam thënë pikërisht se e kam thënë, e kam shkruajtur bile, edhe në librin tim. Por un kam një gjë. Un nuk turpërohem për ato që kam thënë. Kurse këto për ta kthyer vajversa, këto nuk turpërohen për ato që i kam thënë njëri tjetrit dhe bëjnë prapa lëm. Kjo është. Pra këto nuk kanë asnjë lloj kodi moral, qoftë njerëzor, qoftë familjar, se këto kanë hyrë deri në grat dhe fëmijë e njëri tjetrit. Dhe sot këto japin dorën pëte. Qa i bashkon këto? I bashkon krimi, i bashkon vjedhja, i bashkon korupcioni, i bashkon ajo për të mbajtur fitoret e arritura në përmjet grafitjeve. Ka në një lojë bipolariteti politikë, dhe momentin dhe këtu, që... Dhe këtu, jo, është krimi që i bashkon. është krimi, është gjithë tjetër, është krimi. Njeriu që është ndershëm largohet nga pushteti. Njeriu që është në merëva. Njeriu që ka hyrë për të bë, se ka dy loj politikanës. E ka thënë, Nixoni, politikan që vinë për të bërë dhe politikan që vinë për të marë. Dhe Nixoni ishte një politikan brillant, po është katërru nga paranoja. Pra, bota të ndëshkon për atë që i bën gabim. Kurse këto kanë bërë sa kanë dhejtë dhe ajo që thotë Kadili, unë jam plotësisht dakord me ato që shtron Kadili në programin e ti, po problemi është si do t'i mbjellësh në Shqipëri, mor zotëri, se gështenja nuk rritet do të taram, dhe asë portokalli nuk bëhet do të në tropoj. Ka vetëm një përgjigje. Kam vetëm një përgjigje, zëtë dhe me lije. Kemi një teren, do të apranem pra. Tu më shkëm që është faj mediat, që ka denigru në programet,
duke i kultivu Berisha, Rama, Metana, të njëjtë ajo që thëti që e ka mbrull shekërin dhe e ka lëdh bile thunë edhe kur flas, bëhem nervoz, jo se bëhem nervoz, se kam, ne jo, po bëhem nervoz sepse është e njëjta retorikë që përsëritet, që thonë Amerikanë broken record. E njëjta gjë, nuk ka asnjë alternativë të re, asnjë tim të re, nuk ka shpresë të re, dhe lëdh njeriu dhe njeriu pasaj, njeriu dhe me fëmijën e vet, ju jeni prim, ha? Me fëmijën e vet, jep lodhët dikur dhe i thotë, skof, ku të dush? Jo më me këta, durim ta, po që në kam bakta? Dhe, vetëm perceptimi i vjedhe dhe këtyre, shko më rëzotëri, shko ke Rolling Hills, shko atje, ku është plazhe, si quen vidat atje, rëthoj, edhe keti krimin, aty është krimi, pa ulluret, pa ulluret. Shqipëria ka gjën kryesore, dhe besoj do të bindë akord, që Shqipëris i mongon kolona kryesore shtetit, drejtësia, dhe fatkeqësisht, historikisht, shteti shqiptar nuk ka pas drejtësi. Kemi pas drejtësinë e Lalës Kros në kod zogut, Lala Kros, Lala Kros, Veshku e Vetë Vullos, e Ismail Kemali po të dhjetë, i përfundoj puna mori pare e hikun bari, ke komunizmi dhjetë që a boni, kitë mëllë i gojnë të dhunon të erdhen këto pastaj, ku okay, është drejtësia? Pra, po të vendos kolona kërësore, se këtu, më falem bëlla, këtu, jo se janë burrat mirë më, nda që ato që vinë presidenta, nda që se putë, por ka një palat drejtësia që po të vuri në mullit të të blu, dhe kjo e runë shtetit, kjo e runë shtetit, kjo e manë e kujtipët e shtetit, kurse kjo ka rënë, dumani na erdi me bërtit me të mlajët e vunë Amerikanë, që ka tre mujë, ka qarë dunë këto, qarë fakte shdunë më këto, nuk e di qarë fakte shdunë, fakte të në aty në pulluratin, fakte është mrenë sa plaka, aty e keni fakte, kapen i mrenë është. Dy gjere dohet thosha në këtë kontekst. Unë jemi bindur që vendosmëria ne nuk na mungon, dhe ne nuk jemi lodhur, të tregtu vazhdojmë edhe pse nuk duket që kemi instrumenta për shteti, dhe nuk duket që të kemi në i, se tu ashtë në i mbështetje për t'ja dalë sot. Unë jemi bindur që cikli politik i kësaj klase politike është mbyllur, e kanë konsumuar. Unë vëre... Unë në fakt përshaj që Rama do ishte njeru i par post-transicion, por në fakt... është njeru i fundit transicionit. Inter... Për mua, është njeru i fundit transicionit. Po në i farë mënyre, po ju vë ka pak të gjithë dhe, po i... Po i mërë me vetët, kur t'iki do iki me të gjithë bashkë, nuk t'iki vetëm. Por cikli politik është mbyllur, me këdo që bisedon, me afrojmë 5 minuta bised me këdo shqiptar, të thot një të gjëra. Pra, pranimi i krizës është, po thuj se total. Gatishmëria që nga krizat të ndryshosh, pra jo pika e vogël që derdhë gotën, nuk ka ndodhur akoma. Po e mund të ndodhë në çdo çast, mund të ndodhë sot, mund të ndodhë nesër, mund të ndodhë me një arsye të pa besueshme. Por përgatitja... Rruga provon gjithmonë lider. Ka ndodhur dhe ndryshimi do të vi se s'bën. Dhe ne, po këthejmë keve para e vendesmëris, në takon të bëjmë atë që bën një shoqëri që quhet e kulturë, e qëndrushme dhe emancipuar. Kur pleqt, duket se është proverb japonez, mbjellin pemë frutat të cilave nuk do t'i hanse, nuk do t'i ngjallë. Atëherë shoqëria është shoqëri. Kur ti bën diçka që nuk e merr ti përgjigjen, e merr tjetri. Unë shikoj unë personalisht. Unë jam vendosur të vazhdoj. Jam i bindur që të njëjtën gjë bën ju, bën Demalia dhe shumë të tjerë sinë. Unë personalisht e shikoj, unë nuk kam shpresë se do shikoj emancipimin e shoqërisë shqiptare. Vazhdojmë mbjellim pemë. Personalisht po. Por them, okay, janë doje në 10 veta që më kuptojnë dhe janë më shumë, ëh, ata që vetëm se janë të heshtur dhe nuk i kanë bezdi konfliktet. Nuk kanë edhe valë, nuk kanë edhe valë, zotë Hila. Nuk kanë edhe akset. Ajo që thotë kështë, shëgjëri e mbyllur. Shëgjëri e mbyllur. Nuk kanë akset, shëgjëri ka akset. Jo, o Demalia, shiko. Jo, digjotanin, kanë frikë edhe bullizmin. Neve jemi shëgjëri bullizuse. Do me thënë, ti shiko se si të sulen në profil, në Facebook, se si të sulen njerëz, që atë temë unë ty, minator në asistencë në Memalia i që është me Berishën, a i s'ka asë një shpresë për të urë. Ose pjekës gështenja është në tropoj, i cili s'ka asë shpresë, edhe po erdi Berisha, s'ka për ta marë policë, është mbu lista e policëve, më kuptonë? Janë dhe kontingente, për shumë, unë ka thashë mu mas 35 vjetës, mas 20 vjetës që ka vdekje mate, mas 60 vjetës që ka i nga ministria, më rrënshme, Adama përmandit. Përmendin mund spion, kur unë kam një faqe dosje, asë i qisë, asë i bëjtë, edhe janë dhe spionet atë që janë këto që dalin sot për demokraci, një 15 i një shumë mirë.
Shiko, këtë punën e spionëve e kemi edhe çik sport kombëtar, neve se na pëlqen të merremi me teori komplotiste, më kupton? Edhe mund t'i jap, a mund t'i jap përgjigje on këtyre që janë në rrjetet sociale që më kujtojnë ato që shkruishin me gishta me mendje në halet e shkollave. Tash do të ulësh nivelin aty, tash. Dgjoj. Çfarë thua këtyre? Ne jemi një, ajo që thash, un jam plotësisht dakord me ty që un nuk shpresoj që kjo ne brezion të ta shohim kët shoqëri të civilizohet dhe të ketë vetë. Por jam me ato që tha Kadilli, ne mbjellim pemën ton. Megjithatë, mendoj që por unë besoj në të drejtën time, unë dhe i vetëm jam shumë. Në të drejtën dhe të vërtetë, jam dhe dakord, i vetëm jam shumë. Pra, jo, unë nuk e bëj as për pas për të bërë karrierë, as për të bërë biznes, i kam mbyllë gjitha e sapo. Unë e bëj sepse e di, Demaliaj. Demaliaj, unë mendoj që me ikjen e Berishës do iki 50% e këtij helmi që është në shoqërinë shqiptare. Ikë ato të tjerëve do ta bëjë një shoqëri normale. Nuk e di, mendimi im është ky. Patjetër. Prandaj tash duke u sill me këta dhe duke u shkyrë dhe media, po këta, braktisini. Gjëja më e mirë do të jetë braktisini këto politikan. Futni njerëz më tri, ket, bam. Kupto se edhe tritjen bëj thoj, sepse ka dhe delirant tash, po përmend emrin e Gjova Njoni, sigurt vi on do të shkëlqej Shqipëria me brezin tim. Po prit më lart, tash janë këto provincialet që kanë delir për një herë, dy herë kapin mikrofonin. Sa të kanë mbetur mendja o burr, gjithfarë deng pa markë që shkruan. Shiko, ka një dje, jo më lart, par dje, Vittorio Feltri i shkruani në Facebook. Kishte bërë një status, jo në Facebook, në Twitter. Edhe i thoshte, të vazhdo për kraj i ti, kishte bërë një diçka, edhe i thoshte, vazhdo ti, i thoshte, me atë karrocën tënde, i thoshte se ne do ndjekim rrugën tonë. E thoshte, unë jam Vittorio Feltri, ti më falë, kush dregjë një, i thoshte, po ja thoshte në italisht, e ke parasysh, që po vjenë më bërë kashilë, po nese. Ka një gjë që ne do ta vazhdojmë ta bëjmë. Vendosmëria individuale, kur ke qartësinë e duhur dhe ke bindje për ato që ke qartësi, ajo vendosmëri do shpërblej, sepse duam s'duam ka është një cikël ndonjëherë biologjik. Kjo është një shoqëri e ngadalt. Ne me vonesë dolëm nga Perandoria Osmane. Me vonesë hymë dhe dolëm kjo që quhej lufta e dytë botërore. Skuptuam se derisa filloi lufta ne ja 2-3 vjet me Italinë ishim shumë mirë, nuk ishim në një shqetësim të madh. Lasim realitetin. Komunizmin me zi e lam, në la komunizmin se se lam ne. Gjyshe e me thoshe... Më e staka të jemi nërgjegjë që në la. Tani, edhe ke kjo moment, se komunizmin dhe ti 26 vjetë, ky sistemi i kapur nga këta njërës, 32 i bëri, ka hyrë në vitën 33, ka një cikl biologjik, ka njërës që kanë lindur kur dhe janë 30 vjetë sot, dhe janë gati për të hyrë në jetë si profesionist, si politikan, si ekonomi, si biznesmen, dhe akoma shohin përballë njeriu që ka qenë president ditën që ata kanë lindur. Kjo nuk mund të funksionojë më. Vetëtiu do kërkojnë një gjë të re. Dhe e reja nuk është ke njerëz me moshë të re, se un kam parë njerëz me moshë të re, po janë më të ndyrët e mundshëm. Jo, dhe kam parë burra që ndoshta sot janë në gramat e fundit, që kanë luciditetin, kanë kthjellësinë të thonë mendimet më të reja, më të avancuara. E reja është çfarë mbron? Argumenti i ri, teza e re, ideja e re politike. Kadilli me që folje për moshën e re, këto Berisha, Meta, Rama, këto kanë klonizuar edhe brezin e ri e ke pati. Nëse un kam parë 20 vjeçar që shkruani në statuse na prio drejt fitore të reja. Është puna aty. 20 vjeçari do t'i pritë këtu në 20 vjeçar. Matriosh katruse kanë gjithmonë një gjë brenda, po vjen duke u zvogëluar ajo matrioshka e fundit. Pra e para është e madhe, dyta një çifte vogël. Do ja thoja vetë. Ai i fundit, ai i fundit do jetë kaq, Liliput do jetë. Dhe se ju keni studiu dhe ju ja, dhe un të merrohem nga njerëz të cilët edhe nuk e di çka kanë lexuar dhe çka kanë studiuar jashtë, ka herë i vënë dyshim. Edhe janë për dyshim se shumë dhe spekulojnë, vim bëj një kurs gjatë muajit dhe thon kemi doktoraturën në Harvard. Kur Harvardi do 9 vjet morësh doktoraturën. Tash i problemi është që ore njeriu edhe sikur të jetoj jashtë, edhe un për shkak kam jetuar për dim i kuptoj ndryshe gjonat i sepse është vetë ambienti. Pra, si këto të ri mund shkojnë të shi dhe mas Berishës dhe ajo që thatë ju emitojnë dhe me gestikulacione, ki të regon mungesën e personalitetit dhe të integritetit. Në ratë parë, unë kam integritetin tim, emrin tim, aqë sa e kam, nuk kam nevojt dhe i ftyrën e kërkujt para me. Këto dhe si mund të bësh aleantë? A i sot kërëtari bashkisë,
ky këlliqi, që unë jam vi këlliqi e tiki ky Jervelia se në lovi, për problemi është si të ta besoj unë kura i thot, jam parti konservatore e djatë, sovraniste, dhe gjëja parë do të bëj urbanet falas. Po ku ka falas konservatorët e të djatës? Ti e di shumë. Pra këto nuk kanë këto. Edhe kur gënjin, gënjin pas një loj, senti pas një loj, kupin okay. Pas një loj, Liro, qim po gënjin. Liro, se jam në minutat e fundit, bile e kam kaluar kohën, kam një pyetje të shkurtër për ty. Mos përmendja opozitës nga raporti i Departamentit Amerikan Shtetit, të shenjë mirë apo shenjë keqe? Nuk citohet fare opozita shqiptare. Po ta përmend kështu. Më mirë kur përmendesh për keq se sa nuk përmendesh fare. Je i harruar. Okej. Okay. E kanë hekë nga lista. Okej, okay, jo e shkurt. Kadili, mos përmendja fare. 38 faqe raport përmendeshin të gjithë LGBT-t, një polic që ishte rrahur në s'përmendej fare. Po e përdor me gjumë politike, defaktorizim total. Defaktorizim, ajo që thashëm. Më mirë. Defaktorizim. Thashë pak më politike. Ti e the shumë bukur, thënë gjuhë politike, defaktorizim. Unë thashë, nuk e doman nuk merren më me ta. E kanë fshi nga lista. Defaktorizim. Demalia. Faleminderit për kohën. O, nuk thash atë, po e themi herë tjetër atë që ishte ky shqupi si vatër kulture në promovim libri. E that. Ku parathënien e bënte doktorit dhe më shumë fitë për doktorin dhe shkrimtari tha që jipjen edhe doktorit ta firmosi. Dhe pasënin e bënd të djali i shkrimtarit dhe të dy, të tre masruboni njëri tjetën se ti kanë prurë demokratin. Okej, okay, Demalia, të falenderoj. Natën e mirë. Falenderit. Natën e mirë, falenderit. Kadili, si gjithmonë kënaqësi do të kem, me gjithatë një pyetje të fundit pak më gjatë. Një defaktorizimi tjil nga Departamenti Shtetit në geopolitik, juve jeni marrë vetë me marrëdhënie ndërkombëtare, me kontakte e njëre tjetër. Kjo është edhe një shenjë keqe, sepse vendit i duhet opozita, a? Në mënyrën time, unë e thashë më parë, kjo opozitë dëshpëron qytetarin. Ne kemi dorëzuar opozitarizmin. Ne nuk bëjmë opozitë. Ne luftojmë kush do kontrollojë cakarike parlamenti. Përderisa ne, unë jam i vetëdijshëm që ne kemi bërë këtë, është krejt normale që ata të mos na marrin në llogari si partner të mundshëm të nesërmes sa afërt. Mund të jemi partner një ditë tjetër, po jo kështu siç jemi, duke rilindur, duke bërë një ringritje të opozitës, jo thjesht si parti demokratike, se një parti demokratike nuk mjafton, duhet të ringritur opozitarizmi me një partneritet të ri, që tjetë perëndimor në frym, që tjetë garant i të gjitha lirive që i takojnë një shoqërie moderne, civile, perëndimore. Jo thjesht liri në letër dhe sjellja si të jemi në Anadolin e kohës osmanëve. Rikthimi Bashës, si e shikon? Basha në radhë parë duhet të çlirohet nga Berisha. Unë nuk e shoh Bashën të çliruar. Akoma? Jo, nuk e shoh. Fakti që flet me kod shantazhues, po të ketë një gjë të dalit të thotë ato që them unë. Dhe nuk ka nevojë të bësh shantazh. Unë s'kam bërë shantazh, Berisha, s'kam bërë thirrje. I kam thënë ti e di më mirë se kushdo që kthimi yt në kryet partisë e vret të ardhmen e kësaj partie. Unë nuk kam bërë shantazh. Nuk di gjëra, po dia do të kisha thënë, por akuza politike është ajo. Kti vret të ardhmen o zotëri. Na lërë të kryojmë një të ardhme të re, dhe unë jemi bindur, në qofë se nuk në lea i do të bëjmë vetë. Do ketë një moment që shqiptarët dhe sidomos opozitarët do kuptojnë mbas tyre zgjedhjeve, që do jenë humbje e thell nga ana Berishës dhe dobësi e thell nga ana e grupit të Bashës. Fjala jote më bashkon në disë. Faleminderit që ishë sot me mua. Faleminderit dhe juve për mështetje. Faleminderit dhe juve, natën e mirë.